Me omaxhet e varrezat e dëshmorëve të UÇK-s, sot në Ferizë është shënuar dita e dëshmorëve dhe 26 vjetoria e popesë Jezercit. Në akademinë organizuar me këtë rast, u tha se fal sakrificës së të gjithëve, e sidomos të rënve, Kosova sot gëzon lirinë. Sot e gjithmonë kujtojmë dëshmorët e kombit, shpirtin e sakrificës së mbar popullit për të shtretë liri, për ëndrën e bartur ndër shekuj për të sotmën që gëzojmë. Në 28 shtator të vitit 98 zhvillohet betejë e parë në mes të UÇK-s dhe forcave okupuese në Jezers, ku UÇK-ja, edhe pse në numër solid të ushtarëve me kufizim të armatimit, arrin të bëjë gol, të bëjë ball armikut deri në tërheqjen e tyre. Në këtë betejë ran heroikisht 9 dëshmorë. Në shenjë nderimi për generalin Imri Lazi, i cili ka vdekur sot, janë pezulluar shumë aktivitete të tjera për shënimin e kësaj dite.